Atë që të thon, atë që të investigon, atë që të kanë gjetur akuzë. Jo, do duhet bashkëpunosh, thosh, ja, nuk kanë faj. Të bindesh atë gjykatën dhe opinionin. Pra, do të them që edhe nuk është çështja e zbrisë, ai thotë këtu unë shoh një tallandisje, një zulm, një tallaz të madh. Sepse besoj unë, është era pa introduktë që një provojë e ka seriozisht hetimin e politikanëve. Rama thotë jo, Rama thotë s'paku të veprojë si doj. Po Rama kanë përcën këtë gjë unë. Po. Kalojmë tek. Kjo është gjëja më zhrancë. Më e poshtër e A kontrollon Rama s'pakun apo jo? Rama është përpjek egresisht ta kontrollojë s'pakun. Jo, nuk e kontrollon s'pakun Rama. Rama ka. Pra ju jeni këta njerëz që besoni Rama unë në gjë Rama mendimin që unë në gjë Rama kanë s'pak segmentet e veta. Po. Po si mund këtë të Berisha? Po ti për ditë ushtrej presion. Rama ka bërë një veprim më të poshtër në botë mund bëj një politikan. Nuk ka ndodhur kjo as në Kubë, as në Kinë, apo në Bolivi. Ka dalë dhe ka thënë që mandati i ambasadorit amerikan ka mbaruar. Në kohën kur zgjidhet kryetari SPAK-u. E ka bërë këtë gjë sepse donte t'i tregonte SPAK-ut që zgjidhja atë që dua unë, mos u ndikoni nga presioni i ambasadës amerikane dhe është detyruar ambasadori amerikan të thotë unë do rri gjatë. Dhe edhe ndej 7-8 muaj pas mandatit. Pra i dha leje departamentit të rrim më gjatë. U detyrua ambasadori amerikan të shkojë në mbledhjen e Këshillit të Lartë prokurorisë ku do të mbaroi kryetari SPAK-ut. Që të mos zgjidhej ai që donte Rama. Edhe ai që donte Rama ishte aq i fuqishëm, por pushteti Ramos ishte aq i fuqishëm sa ai mori 5 vota, edhe në këto kushte presioni të thellë kundër, pra ai doli as i qartë kundër presionit amerikan dhe mori 4 vota, mori 5 zoj domani, pra ka qenë luftë e egër, edhe kjo është lufta e mafias. Doni ta dinim kjo është mendimi im. Në manualet e atyre që kanë studiuar mafian, e politologë apo kriminologë italian thuhet që mafia bën këtë gjë. Si janë kandidatët për prokurorët përgjithshëm apo ose prokurorët pa? Ka rasti Falkonas. Thimi, Agroni, Gjoana, Arbeni, Dritani. Cili është më i miri? Thimi, eliminohet. Cili është i dytë më i mirë? Gjoana, eliminohet. Rasti Falkonas, pra, nuk e dëgjuam. Edhe zgjidhet më i keqi. Edhe Rama këtë donte të bënte. Këtë donte të bënte. Eksaktësisht si një strukturë mafioze. Por në këtë momente, pra, nuk e ka. Nuk e ka. Edhe kjo është makthi Ramës. Tani Rama nga që ka këtë makth, përpiqet edhe ai në këtë anë që ta njollos. Edhe shkoja sa që e kemi bërë në reformën e drejtësisë. Rama nuk ka bërë reformën, Rama ka bërë një gjë më të ndyrë se sa kaq. Rama në vitin 2013 nisi një luftë totale ku në Këshillin e Lartë të Drejtësisë për të kapur në drejtësinë dhe largoi dy anëtar të KLD-s që zgjidhen nga parlamenti kundër mandatit. Largoi zotin Lulzim Lelçaj dhe zotin Elvis Çefa. Po të mbani mend jo dhe. Ka të kështuese. E rrëzoi ndihmën e Ramës, janë të kështuese, por ai ishte bërë këtë gjë ndërkohë. Rama u përpoj të sulmoj presidentin e Republikës të asaj kohë që ishte antar, që ishte kryetari i KLD-s. Zoti Nishani. I hoqi kompetencën zoti Nishani për çështjen e generalëve, për çështjen e kontrollit që bënte KLD-ja në prokurori dhe në gjykata. Pra, Rama u përpoj ta marrë kontroll drejtësinë. Por prapse prap nuk e mori dot sepse shumica e gjyqtarëve ishin nga ana tjetër aty në KLD edhe prokurori i përgjithshëm ishte zoti Llallë që nuk e mori dot. Edhe në 2015 në gusht, kanë nisur fondet që ishin gjë komplet të palidhur me Ramën. Janë shkruar një grup ekspertësh me financimin e tyre amerikanë dhe të zgjidhjes amerikanë dhe u bë gjë që Rama tentoi dhe vazhdon ende të tentoj ta kap, por jo se Rama e ka bërë reformën drejtësi. Kjo është maskaralli që e bën Rama për ta njollosur reformën drejtësi, për të thënë që unë kam bërë, pra akuzat i bëhen dhe politikanëve, në një mënyrë kanë dorën timë mbrapa. Jo, Rama është vetë subjekti i kësaj gjëje. Rama bëri dhe gjithë shumtuar, që tha, e kemi thënë, tha kur ishin në opozit 2009-2013, thosha, kur ka thënë Rama që do bëj reformën drejtësi? Asnjë sekond. Rama ka bërë marrëzira, ka thonë do bëj legalizimin e falas, do heqë çmimet e sportës, por pra duhet të heqë të veshën e sportës. Rama ka bërë marrëzira për listën elektorale butaforike, populiste, komuniste për fituar zgjedhjet, por kur s'ka thënë që do bëj drejtësi të pavarur. Pra Rama sot me qëllim thotë e ka bërë drejtësim për të dëshmuar që me demek kjo është drejtësi që e kam unë dhe ata që i akuzojnë duhet të thonë që kjo është prokuri e keqe sepse Rama ka frikë vet, pra ai do që ta njohësi prokuri e keqe. Loja që bën Rama. Po, kështu mendoj unë. A vitim duan